Atëherë, unë po e bëj pyetjen kush të doj ta marrë fjalën i parë. Nuk po nisem zonjën. Cila ishte pyetja? Atëherë pyetja që s'e kam bërë ende është, pse kemi arritur në këtë situatë? Kur marrëdhëniet me Kinën kanë qenë pak a shumë këto që përshkrova, marrëdhënie partneriteti, marrëdhënie ekonomike të fuqishme dhe më pas politika e presidentit Trump ndaj Kinës, duket sikur vazhdohet dhe nga presidenti i administratës e Bidenit, sepse Kina është vërtet një rrezik për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për aleancën ku ne kemi pjesë. Atëherë ka një unë besoj që duhet apo e fundit dhe presje e fundit apo superfuqia ka nevojë gjithmonë për një armik për të ecur përpara. Tani brenda pyetjes tuaj ka disa çështje. Prandaj jemi këtu për gati 2 orë që të trajtoj brenda mundësive. Me kënaqësi, unë pra sa mundemi. Unë mendoj që duhet konsiderohet në dy aspekte marrëdhënia me Kinën. Shqipëria, vend antar i NATO-s dhe një marrëdhënie bilaterale Shqipëria si një vend i pavarur krijon me vendet e tjera. Ne kemi një histori të përbashkët me Kinën, kështu që kemi gjëra për të treguar, por nga ana tjetër, që nga viti 2009, duke qenë antare Aleancës Atlantikut Veriut, kemi një linjë të mirë përcaktuar të atyre vendimeve të cilat ne i marrim bashkarisht sa herë që ulemi në tryezat NATO. Pse e them këtë? Do ta nis nga ngjarja ose ndodhja e fundit e rëndësishme e para disa ditëve, samiti i Brukselit, ku vendet antare të NATO-s, kryetarët e shteteve dhe kryetarët e qeverive dolën me një deklaratë përbashkët, ku një pjesë të rëndësishme zinte pikërisht marrëdhënia NATO-Kinë. Më lejoni të them që të ritheksoj për publikun që NATO është një aleancë politike ushtarake me veti aftësi politika mbrojtëse. Pra nuk do tjetë kërcënim dhe në veprim sulmi me asnjë vend për të cilin NATO ka rezervat e veta, e konsideron një risk, e konsideron një demokraci hibride, e konsideron një demokraci të pakonsoliduar, e konsideron një vend që shkel të drejtat, që shkel të drejtat e njeriut, e kështu me radhë. Nga ana tjetër, vende të një peshe të caktuar, të një valencë të caktuar brenda Aleancës së Veriut, kanë një marrëdhënie të caktuar bilaterale me Republikën Popullore të Kinës. Pra, gjëja është komplekse. Nëse do të fillojmë të diskutojmë NATO-Kinë, besoj që kemi se çfarë të themi, por unë do fokusohesha, do t'i përmblidhja në atë çka deklarata finale ka thënë, ka nxjerrë në samitin e Brukselit para disa ditëve. Kina, sidomos me investimet që bën sot spaciale, pra në hapësirë, ka sjell një rrezik eminent për vendet NATO. Nga ana tjetër, me... Nuk besoj se referonore një asaj raketës që bëri një hyrje pa kontroluar në orbitën e tokës. Jo, nuk ka të bëjë me të. I referoj çdo investimi të parë dakordsuar që Kina bën në hapësirë. Nga ana tjetër, ka një sektor të rëndësishëm brenda organizmit NATO, që është ai i departament po të doni, po është një sektor i rëndësishëm që është ai i armë kontrollit. Pra ka një raport të drejtë dhe jo të zhdrejtë midis kush prodhon çfarë, kush investon ku. Dhe rritja eksponenciale e shpenzimeve në armatime, duke filluar që nga ato hapsinore, por edhe të armatimeve të tjera konvencionale ose jo, krijon një patjetër një shqetësim për Aleancën e Atlantikut Veriut. Gjithsesi, unë besoj dhe mendoj që janë bërë hapa për para, krahasuar dhe këtu flas hapa për para kur flas për administratën Biden, krahasuar me administratën Trump, sepse janë ridiskutuar të famshmet daci të doganor, dhe është
le të themi, është rënë në një marrëveshje të re, në një dakordsi të re, e cila ka zbutur përplasjen, antagonizmin e më parshëm që ekzistonte midis dy administratave të këtyre dy vendeve të rëndësishme. Le të mos harrojmë që Kina shumë shpejt do të kthehet në vendin me potencialin më të madh ekonomik, pra GDP-ja në vlerë absolute e Kinës do të tejkaloj atë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe ky sigurisht që përbën një element të rëndësishëm që duhet të marrë në konsiderat, dhe gjëja tjetër që duhet të marrë në konsiderat dhe që duhet përmendur besoj, është fakti që Kina ka hyrë në marrëdhënie të drejtë për drejta në sektor të veçantë me Rusinë, se nuk është se Kina nuk i ka pasur këto marrëdhënie, Kina është një vend i pavarur dhe një vend që ka të drejtën të hyjë në marrëdhënie me çdo vend tjetër, por pikërisht kjo marrëveshje midis dy presidentëve të dy vendeve me një potencial të caktuar ekonomiko-ushtarak në botë ka shqetësuar padyshim aleancën dhe kjo ha diskutim, edhe sigurisht që ka nevojë për studime të thelluara, por më shumë ka nevojë për një strategji tashmë e përcaktuar në dokumentin final që ka dal nga samiti i Brukselit, edhe që përfshin të paktën 10 vjeçarin që do të vijë, pra 2020-2030. Thënë kjo, mendoj që ja, kalojm. Po, ja, e pyeta. Thënë kjo, mendoj që sidomos investimet e egzageruara në thonjza, nëse mund të përdor këtë term, në fusha siç janë fusha kibernetike, pra të luftës cyber apo të mënyrave të tjera hibride jo konvencionale, me të cilat sot luftohet më shumë se sa me ato klasike që njohim ne, sjell në vëmendje të aleancës këtë pikërisht këtë fakt, dhe për pasoj është kërkuar një rritje jo vetëm e vëmendjes, po dhe shpenzimeve që lidhen me pikërisht me këtë sektor. Do të thoni ju pse, ata mund të zgjerojnë dhe mund të zhvillojnë këtë fushë, ashtu si që zhvillojnë në fakte dhe vëndet përëndimore. Jo, fakti që ka fakte dhe element të dyshim të ndërhyrjes në përmjet kësaj fushë, në veprimtarin, ekonomin, jetën politike, zgjedhjet po të doni të vëndet përëndimore, kryon sigurisht një shqetësim për vëndet e perëndimit, vëndet e NATO-s në përgjësi,